Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Më shumë se 40 deputet kanë nënshkruar kërkesën për seancë të jashtëzakonshme për votimin e buxhetit të Republikës për vitin që vjen. Deputetët nënshkruas duan që të hënë në orën 11, përveç buxhetit të votojnë edhe disa marrëveshje ndërkombëtare nën arsyetimin për nevojën që ka vendi për siguri financiare. Por kërkesa tyre ka mbetur pa u proceduar tutje, me që nga zyra e kryeparlamentares Vjosa Osmani u tha se tek ata kërkesa nuk arriti të entën brenda orarit zyrtar të punës në orën 16:00. Si veprim të papërgjegjshëm, Isa Mustafa e konsideron reagimin e kryetares së kuvendit Vjosa Osmani që mos ta marrë për bazë në nënshkrimin e 40 deputetëve. Kreu i LDK-s i ka ftuar deputetët që të hënën të shkojnë në kuvend dhe ta gjejnë mënyrën e ta miratojnë buxhetin. Ai në një përgjigje për të kënd tha se askujt nuk i nevojitet vota e fituar duke rrezikuar luftën kundër pandemisë, ndihmat për rastet sociale e ndihmat për ekonominë. Lëvizja vetëvendosje është e bindur se nuk do të ketë asnjë problem për formimin e qeverisë dhe zgjedhjen e presidentit pas zgjedhjeve të reja që do të mbahen në fillim të vitit të ardhshëm. Partia e Albin Kurtit këto zgjedhje i quan referendum për ndryshim, pas të cilave nuk do të ketë nevojë për koalicione me parti tjera. Megjithatë, shprehen të gatshëm për të garuar në një listë të përbashkët me ushtruesin e detyrës së presidentit Vjosa Osmani. Zgjedhja do të jetë një referendum për ndryshim. Dhe që ky ndryshim do të nënkupton numra për realizimin e qeverisë së presidentit pa ndonjë telash të madh. Dhe prandaj me këtë besim, me këtë bindje nga tereni, nga disponimi i vazhdueshëm që e shohim tek qytetarët, unë mendoj që ndryshimi po ndodh pashmangshëm. Pashmangshëm dhe nuk do jetë çështje diskutimi për koalicionet ose për... Antari kryesisë Lidhjes Demokratike të Kosovës, Besian Mustafa, ka thënë se fokusi kryesor i kësaj partie është dialogu në politikë. Sa i përket presidentit, Mustafa tha se ai duhet që të përfaqësoj spektrin e gjerë politik dhe kërkesat e qytetarëve. Çështja e presidentit është më së evidente që duhet pasur një diskutim të gjerë të aspektit politik për zgjedhjen e presidentit. Kjo është e thënë edhe në kushtetut, pra është kushtetues që duhet pasur të paktën 80 deputeta ditë në sallë për të votuar një president që përfaqëson aspektin e gjerë politik, por edhe të ideve dhe kërkesave të qytetarëve. Pra duke shkuar përtej partive politike. Pra kjo kërkon dialog dhe kompromis nga gjitha partitë politike. Ndërkohë në zgjedhjet e jashtëzakonshme që pritën të mbahen në fund të janarit ose fillim të shkurtit, nuk pritet të ketë koalicione të mëdha parazgjedhore. I vetmi koalicion që pritet të ndodhë është ai PDK Nisma e lista Vjosa Osmanit me vetëvendosjen. Kështu vlerëson Albert Krasniqi, menaxher i programeve në Demokracia Plus. Krasniqi vlerëson si shumë të rëndësishëm miratimin e buxhetit për vitin 2021 para shpërndarjes së kuvendit. Nuk e besoj, ndoshta nismën presin gjithsesi dhe gjasat janë më të mëdha që ajo të bashkohet me PDK-n. Lidha Demokratike e Kosovës, sekretari i saj Mustafa deklaroi që nuk janë pro koalicionë, kështu që për nismën nuk mbesin shumë opsione se me kën do të garoj përveç se me PDK-n. Dhe po ashtu, nëse zonja Osmani do të arrijë që të formojë një listë të saj, nuk besoj që do të regjistrojë ndonjë subjekt politik, por gjasat i shumë më të mëdha që ajo të garoj brenda listës së lëvizjes vetëvendosje. Më së paku është i favorshëm për Lidhjen Demokratike të Kosovës, për shkak se ishte një pozitë ku pat do të thotë telashe të brendshme dhe këto do të mund t'i kushtojnë në zgjedhje në rast se nuk arrin të konsolidohet mirë dhe nëse nuk arrin që të ketë një listë njerëzve të cilët do të mund të gëzojnë një popularitet në publik. Ministri i Shëndetësisë Arment Zemaj do të mbaj konferencë për media në të cilën do të bëhet një prezantim më i gjerë i aktiviteteve të zhvilluara në periudhën qershor dhjetor me theks në menaxhimin e situatës epidemiologjike rreth COVID-19. E gjatë ditës së djeshme, 249 raste rezultuan pozitive, ndërsa janë raportuar 8 raste të vdekjes me SARS-CoV-2.
Numri total i rasteve pozitive është 50.135 dhe 1.298 raste të vdekjes. Ndërsa numri i rasteve aktive është 10.181. Sistemi shëndetësor në Kosovë është balafaquar me kërkesa të mëdha si pasojë pandemisë. Numri madh i pacientëve kanë kërkuar trajtim në shërbimin klinik universitar të Kosovës. Gjatë muajit nëntor, 1010 pacient kanë pranuar shërbime spitalore. Drejtori i shërbimit spitalor dhe klinik universitari Kosovës Valbon Krasniqi tha se gjatë muajit të kaluar kanë pasur numrin më të madh të pacientëve. Ai paralajmëron se në javën e parë të vitit të ardhshëm rikthehen edhe shërbimet në ambulancat specialistike në klinikat e ÇKUK-s, ku 5 prej tyre janë shndruar në klinika COVID-19. Sistemi jonë shëndetësor në Kosovë është balafaquar me kërkesat të mëdhaja si pasojë pandemisë COVID-19. Gjatë kohës së pandemisë, ne kemi prioritizuar shërbimet shëndetësore, sepse është dashur të ofrojmë shërbime pacientëve që vinin për të spitalizuar të smur nga COVID-19. Ne kemi pas numrin më të madh të pacientëve në fund të nëntorit dhe gjatë këtyre 2-3 javëve të para të dhjetorit, deri në 1010 pacientë ka qenë dita me numrin më të madh të pacientëve të shtrirë, të cilët kanë marrë shërbime. Sa i përket furnizimit me barna në nivel të ŠSKUK-s, vite me radh ka pasur mungesa të herpashershme, ka thënë Krasniqi, ndërsa ka shtuar se jo vetëm në Kosovë, por edhe në shtetet fqinje, ka pasur mungesë të antibiotikut Remdesivir. Shumica e barnave të cilat janë në udhërfysin e protokollit klinik për trajtimin e pacientëve me COVID kanë qenë në disponueshmëri, mirë po ka pas mungesa të herpashershme. Prej banave të cilat janë mbështetëse, pashtu edhe shumica antibiotikve kanë qenë të disponushëm, nëse ka mungua një antibiotik, kemi pas zëvendësim të ati antibiotiku, ndërkot që prej antiviralve, atyre dy antiviral që janë të që janë në udhërfys të protokollit klinik, favipiravirin e kemi donacion dhe kemi ende sasi të mjaftueshme, ndërkohë që remdesivirin nuk e kemi pas asnjëherë në institucionet publike, pasi Ministria e Shëndetësisë nuk ka arritur të përmbyllë procedurat e blerjes së remdesivirit. Vështirësitë më të mëdha sipas tij janë paraqitur kohëve të fundit të antikoagulantët, ndërsa pret që të ketë furnizim në ditët në vazhdim. Të nderuar shikues, ne këtu e përmbyllim këtë edicion të lajmeve, pasi tani do të lidhemi drejt për drejt me konferencën për media të Komisionit Qeveritar për Personat të Zhdukur. Gjermanisë dhe Komisionit Ndërkombëtar për Personat të Zhdukur, në të dy takimet, krahas diskutimit dhe prezantimit të raportit të punës së grupit rajonal për personat të zhdukur, janë diskutuar edhe mundësitë dhe modalitetet për intensifikim të mëtimit për shpunimit rajonal. Në marginat planit kronizë rajonal, gjatë kësaj periudhe kohore, është mbajtur një takim me përfaqësues të Komisionit Qeveritar për Personat të Zhdukur i Republikës Kosovës dhe Komisionit të Serbisë për Personat të Zhdukur me qëllim të diskutimit për mundësinë e iniciimit dhe pjesëmarrjes së në gërmimet në lokacionet me interes të përbashkët, rastet e paidentifikuara dhe çështjen e bazës së të dhënave rajonale. Po ashtu, gjatë kësaj periudhe kohore është mbajtur edhe një takim virtual i grupit rajonal për trajtimin e rasteve NN, mbetje mortore të paidentifikuara. Takimet bilaterale me Komisionin e Serbisë, përkësisht takimet mes dy delegacioneve, janë mbajtur edhe në kuadrin e mekanizmit të grupit punës për personat të zhdukur, me ndërmjetësimin e Komitetit Ndërkombëtar të Kryqit Kuq. Gjatë kësaj periudhe kohore janë dy takime, takimi i mbajtur me 16 shtator 2020 në Prishtinë dhe takimi ad hoc i mbajtur me 4 dhjetor 2020 në Kishinevak. Edhe këtë vit, në bashkëpunim me shoqatat e familjeve të personat të zhdukur, është shënuar 30 gushti, ditë ndërkombëtare për personat të zhdukur, me një serë aktivitetesh në përkujtim dhe nderim të gjithë personave të zhdukur dhe dhëmbjes familjeve, si dhe me qëllim të informimit të drejt dhe sensibilizimit të opinionit vendor e ndërkombëtar për gjendjen aktuale të procesit të ndërqimit të fatet të pagjetërve. Krahas rritjes së bashkëpunimit dhe pjesëmarrjes në takimet të rregullta në Komisionin për kasit këshillin koordinus të asocionet familjarve të zhdukur të Kosovës, gjithësisht shoqatat e familjarve, që të kësaj periudhe kohore ka vazhduar komunikim dhe bashkëpunim me Komisionin Parlamentar për të drejtat e njeriut, barazi gjinore, personat të pagjetur dhe peticione të Kuvendit Kosovës, përfshirë raportimet në dy takime të këtila dhe vizitën e përbashkët në lokacionin e varrezave në veri të Mitrovicës. Komunikimit dhe bashkëpunimi i rregullt me një dinamik të shtuar ka vazhduar edhe në organizatat ndërkombëtare të angazhuar në këtë proces, si u përmend tani më Komiteti Ndërkombëtar i Kryqit Kuq, Komisioni Ndërkombëtar për Personat të Zhdukur, Misioni i Bashkimit Evropian EULEX, Programi i Kombeve të Bashkuara për Zhvillim UNDP, dhe ambasadat e akredituara në Republikën e Kosovës, në veçanti
Ajo e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, Mbretërisë së Bashkuar, Ambasada e Zvicrës, Ambasada e Republikës së Francës e tjerë. Mbledhni të them vetëm edhe dy për mua vlerësime. Lufta e fundit Kosovë ka dëshmuar edhe një herë ose ka demaskuar edhe një herë hegemonizmin e Serbisë me një luftë pushtuese dhe shumë të gjatë gjithmonë edhe në historinë tonë, ka dëshmu para opinionit ndërkombëtar dhunën, ka dëshmu genocidalitetin, ka dëshmu faktin se janë sjellë gjakatar, kanë kriju pasoja të rënda me vrasje masive, me masakrime dhe me varrosje zhvarrosje të viktimave për të humbë gjurmët e krimit. Kjo e ka dëshmu Serbinë Miloševićiane edhe një herë si mentalitet pushtus, si i tillë ka qenë edhe një histori, për para bashkisë ndërkomtare, për para opinionit ndërkomtar, edhe për para humanizmit ndërkomtar. Anën tjetër, kjo luft ka dëshmu edhe një herë stoicizmin e shqiptarve në trojët e tyre, në shtëpit e tyre, duke u sakrifikuar për të mbrojtur vendin, për të dëshmu se jemi popull paqdashës dhe liberator. Këto dy argumente, këto dy pikpamje, mendoj se janë të pranishme në gjithë historinë e re të Kosovës dhe të kësaj pjese të Ballkanit, edhe përballë bashkisë ndërkombëtare, e cila më në fund, siç e dimë, vitin 99, pas një periudhe relativisht gjatë të hegemonizmit edhe dhunës, ka ndërhyrë dhe fal edhe kësaj ndërhyrje dhe kësaj përkrahje bashkë me në letëm rezistencën edhe pashtore edhe ushtarake të popullit ton ka rezultu me pavarësinë e vendit dhe me lirinë e vendit. Do të thëja vetëm edhe një mendim, 21 vite pas luftës, ne balafaquemi ende me këte fatkeqësi, me kërkimet tona për gjetjen e mbetjeve mortore për zbulimin përfundimtar të fatit të pagjetur e tanë, ndonëse kemi prit që bashkia ndërkombëtare, veçanti BE-ja, të ushtrojë, le të them kështu, një opinion përkatësisht, një presion më të madh të Serbia zyrtare për të nxjerrë thjesht informacionet, për të prezentuar ato dhe që sa më shpejt kjo fatkeqësi të mbyllej. Fatkeqësisht kjo nuk ka ndodhur. Përkraja Shtetit të Bashkuar të Amerikës ka qenë dhe vazhdojnë të jetë vendimtare dhe një presim edhe më të tje që kjo të mundësoj shkurtimin e fatit për gjetjen e mbetjeve mortore të pagjeturve tanë. Dhe krejt në fund, më lejoni që në emër të Komisionit Qeveritar për Personat Rrezikuar të falenderoj për përkrahje edhe qeverinë e Kosovës edhe kryeministrin i cili këtë periudhë thënë thjesht s'nash ndarë me gatishmërinë e përkrahjes, me kërkesa dhe me ndihmesë duke qenë i gatshëm gjithmonë që çdo segment të procesit ta mbështes në gjitha variantat e mundshme dhe do të thoja edhe faktin se megjithatë në këtë periudhë çështja e pagjetorëve është ngritur në nivelin më të lartë ndërkombëtar në procesin edhe të Brukselit edhe në marrëveshjen e Washingtonit me shpresë që një marrëveshje përfundimtare me palën serbe do të ndodhë dhe nëse kjo do të ndodhë pashmangshmërisht çështja e pagjetorëve do të jetë pjesë e saj dhe do të vazhdoj me garancione ndërkombëtare. Faleminderit, unë do t'i përcjellja fjalën doktor Arsimit, e pastaj ndërkohë të gatshëm për të përgjigjur në pyetje eventuale të secilit prej jush. Përshëndetje të gjithëve. Si vjet e dini do të thotë për shkak të pandemisë, ne sapo filluam në mars punën tonë dhe ju qasëm Kishevakut që në fillim, pastaj i lam makinerit atje për të punuar dhe për të larguar atë sasi të madhe të gurve, dhe u rikthyem faktikisht në fund të shtatorit me një intensitet shumë të madh brenda këtyre 3 muajve, duke përfunduar dikun rreth 9 lokacione në Kosovë, me gjetjen e 9 trupave do thotë në këto 9 lokacione, por duke marrë parasysh edhe rikthimin do thotë vetëm në pjesën e veriut nga disa herë do thotë ta marrin parasysh se shumë duhet punë derisa të bëhet gjetja. Andaj pra gjetjet nuk i bën të krahason si rezultati i punës, sepse e dini që edhe në Kishevak është punuar 5 vite, kurse tash ka bërë bund, dhe thot, me gjetjen e të njëtave.
Gjithashtu edhe në Serbi kemi kontroluar do të thotë tri lokacione. Në mesin e tyre është Kishevaku si lokacioni 5 i gjetjes së mbetjes mortore. Kemi qenë në Kozarev të Noj Pazarit, ku kemi bërë hapjen e kanaleve testuese dhe kontrollimin e vendit derë në pjesë të cilat jemi garantuar që do të thotë nuk janë lëvizur për 100-200 vitet e fundit të atij terreni. Si dhe kemi bërë kontrolin e shtavalit, gjithashtu një minier, e cila faktikisht dyshohet për një varez të cilës do t'i qasimi pas Kishevakut. Në Kishevak e dini se janë gjetur 5 trupa, po fjallë për minimum 5 individ, kurse pjesa tjetër është konzervuar me masa geoplastike dhe të njëti vend do t'i qasimi me njerë, po të, kur të kemi përmisimin e kohës në pranverë. Për ma tje për që ka keni me pytë, më mëndova sa ma shkurt jem dhe tëtë në përmbledhje, e jemi këndi parë. Për të? Dhe të shumë shkurt, për shëndetje. Po e vazhdoj pikresh me Kishevakun, me që jemi të përmbledhja vjetore. Vizita parë në lokacionin Kishevak, në këtë vetë e kam fjallë, me që lokacionin Kishevak është pjesa agendës nga vitit 2015, është realizuar me 19 shkurt të vitit 2020. Një ditë para se të mbaj takimi i planifikuar me dy delegacionet, që ishte planifikuar të mbaj me 20 shkurt, në nëndë takimi grupit punus që planifikuar të mbaj në Beograd. Vizita në Kishevak, e realizuar me 19 shkurt, ishte edhe vizita parë në cilën ne them lexuam, ose po e përdor fjallin përthyem, imazhet satelitore të siguruara për mes Komitetit Ndërkombëtar të Gjithkuq nga arkivat ndërkombëtare. Dhe besoj, në këtë vizit në dohet me theksu që krahas antarëve të delegacionit të Kosovës, që është në kuadrë të grupit punës personë zhukur, ishin edhe përfaqësuesit e familjeve dhe familjarëve të personave të pagjetur. Dy përfaqësues, përkatësisht profesora Ake Kosumi dhe zotë Nisni Berisha. E potencova me qëllim këtë rresht, dhe besoj me këtë që e thash, një farforme kënë banë edhe përgjigje për dy çështje që janë ngritur kohën e fundit. E para, pse familjarë nuk po vizitojnë lokacionin e Kishevak, dhe e dyta, në një prezentim ndryshëm, po them medial, se kush them zbuloi varrezën masive në Kishevak. Për hoci tjera, pastaj e vazhdoi doktori, veç e tham pak më parë, domthonë gërmimet që janë realizuar gjatë 3 muajve të fundit përfshirë edhe gjetet. Në lidhje me gërmimet që janë realizuar në territorin e Republikës së Kosovës, po i potencoj ose po i prezantoj në bazë të datave dhe gjitha lokacionet në cilat kem qenë të fokusuar ose të angazhuar gjatë këtij viti, un po i potencoj datat në cilat janë realizuar gërmime vlerësuese dhe aktivitetet tjera të nevojshme për fshirë dhe gjetje apo zhvarrosje të mbetjes mortore. Domethënë nuk po i potencojm vizitat nga më ndryshme që janë realizuar këto lokacione. Mesh për pas ose për vlerësuar një lokacion vitin 2020, sigurisht që nuk kupton që para praktikisht ka nevojë për një vizitë ose për të zgjuar vizita vlerësuese nga institucione kompetente. Po fillojmë me gërmimin vlerësues të realizuar me 6 gusht vitit 2020 në varrezat e besimtarëve muslimanë në Mitrovicë të Veriut. Gërmimin që janë realizuar me 6 gusht kanë rezultuar me gjetjen dhe zhvarrosjen e mbetjes mortore të paktën një personi viktimë luftës. Për të vazhduar pashtu në varrezat në veri të Mitrovicës, varrezat e besimtarëve musliman, me gërmime vlerësuese me 3 shtator 2020, po ashtu edhe këto gërmime kanë rezultuar me gjetjen dhe zhvarrosjen e mbetjes mortore të një personi. Kemë vazhduar me datën 16 tetor, po ashtu në varrezat e besimtarëve musliman në Mitrovicë të Veriut, dhe gërmimet realizuara me 16 tetor kanë rezultuar me gjetjen dhe zhvarrosjen e mbetjes mortore të 2 personave viktimë të luftës. Jemi kthyer në lokacionin me 21 tetor në lokacionin në fshatin Polan të komunës së Istokut. Dhe thashë jemi rikthyer për shkak se në këtë lokacion kemi punuar edhe gjatë muajit qershor të këtij viti. Me sa gërmime gjatë muajit qershor nuk kanë rezultuar me gjetje të zhvarrosjes së mbetjes mortore të viktimës, të cilën kemi qenë kërkim bashkë me familjen e personit në fjalë. Megjithatë, gërmimet që janë realizuar në 21 tetor 2020 kanë rezultuar me gjetje të zhvarrosjes së mbetjes mortore të paktën një personi. Jemi rikthyer sërish në varrezat në veri të Mitrovicës mbas informatave plotësuese që kemi siguruar dhe gërmimet që kemi realizuar janë 29 tetor 2020, cilat pashtu kanë rezultuar me gjetjen e zhvarrosjes e mbetjes mortore të dy personave të luftës. Pastaj kemi vazhduar me gërmimet vlerësuese në fshatin Surigan, komuna Skënderajt, me datë 30-31 tetor 2020, cilat kanë rezultuar me gjetjen e zhvarrosjes e mbetjes mortore të dy personave viktimë të luftës. Kemi vazhduar me gërmimet me 8 shtator në një lokacion me 8 dhe 9 dhjetor në një lokacion në fshatin Stanaj, komunës së Gjilanit, domthonë në kufi me Maqedoninë e Veriut. Dhe gërmimet në fshatin Stanaj kanë rezultuar pa gjetje të mbetjes mortore, domthonë rezultati është negativ. Dhe së fundmi jemi rikthyer në lokacionin e Raves dhe lokacionin në Tusos të Prizrenit, që të dy lokacione sa cilat të varrezave të qytetit,
dhe gremim të realizuar në Ravjas me 18 djetor dhe në Prizren me 18 djetor, kanë rezultu me gjetën dhe zhvarosin e dy personet. Dhe në se cilin lokacion ka një person ose mbetjen mortore të një personi. Gjitha them mosrat nga mbetjet mortore të zhvarosra, tani më janë dërguar nga ekspertë juridikor për analizën e dënimit në komisionin ndërkombëtar persona zhdukur dhe kemi filluar të presim ose të pranojmë rezultatet e para të identifikimit për to raste. Dhe në zbatim të stacionit ose në respektim drejtës familjes për ditë fatin dhe vendome të dashur të tyre të zhdukur si pasojë luftës në Kosovë, gjatë këtij viti familjet ju janë rikthyer për i varen mbetjet mortore të 4 personave të zhdukur të identifikuar. Po ashtu, në bazë të raportit të adunës, ka dhe 3 identifikime të reja për cilat jemi në komunikim të vazhdueshëm me familjar, me kolegë nga sektori për komunikim familjar në kuadër të Institutit Mjedisë Gjyqësore, dhe besoj varësisht prej data që do të vendosin familjet, ne sigurisht që këto mbetje mortore do të dorëzohen familje. Në të gjitha rastet e rivarrimit, domethënë 4 raste që potencova, po edhe raste që do të dorëzohen të ndjen, në bazë të legislacionit voçi për asaj respektim ligjit të personazhit dukur, komisioni qeveritar që se zyra kriminalistë të mbolon shpenzimet ose përkrah organizimin e ceremonive të rivarrimit. Dhe kur jemi të organizimit të ceremonive të rivarrimit, kuadro të bashkëpunimit rajonal, duhet me theksu se në fund vitet kaluar, me sa përkrahje financiare për familjen kanë ndodhur këtë vit, ka qenë një rast tjerë adresimit nga Bosnia Hercegovina, domthonë personi zhdukur, qytetar i Kosovës, zhdukur në luftën e Bosnjës. Dhe në kuadër bashkëpunimit rajonal, krahas takimit që potencoi zoti Manaj, krahas çështjeve ose adresimit sfidave të përbashkëta në mënyrë veçantë që lidhen me çështjen e mungesës së informacionit besueshme të çështjen e mbetjeve mortore të pa identifikuara, ka edhe disa raste të personave të zhdukur qytetar të Kosovës, të zhdukur në luftrat në Kroaci dhe në luftën e Bosnjës, ose to janë jashtë mandatit institucional të ose mandatit ligjor të komisionit, megjithëse për shkak të bashkëpunimit tonë, kuadri bashkëpunimi janë adresuar matutje këto raste. Besoj që mbesim diskusion për çdo pyetje të mundshme. Mehmeti prej Kotovës. Përmendi zotë Gëzhaliu që dyshohet për mbetje mortore dhe në lokacionin e Shtavallit, atë janë në një lokacion i ngjashëm, po thuaj se me Kizhevak, në afër një miniere. Siç keni njoftu, në Kizhevak gjetjet kanë ardhur si rezultati i imazheve satelitore nga partnerët e Kosovës. A bëhet fjalë edhe për imazhe satelitore dhe në lokacionin në Shtavall, apo janë në pritje të mundësisë për të realizuar njëti proces edhe atje? Për të vërtetuar dyshime. Tash për tash, në Shtavall procesi është në pritje të informacionit, pra cilës hartave që kanë të bëjnë me konfiguracionin e terenit në vitin 99 për të krahasu me gjendjen e sotme. Pra nuk kemi kërku ende dhe nuk presim imazhe satelitore para se ne të shohim se si është gjendja terenit krahasu e gjendja tashme me atë të vitit 99. A është lokacioni apo tereni i njëjtë si kur në Kizhevak, pra nëse ka të mbetje të minjerave ose gropa shumë dhaja që cilat janë mbuluar aty? Ma profesionalisht e thëtë doktor Arsimi, por kam qenë edhe unë bashkë me kolegët, ati është një kodër e madhe e masës mbeturinës minjerës, një bjesh kushtimisht me e qujtë, me vëje, për cilën gjendje ne dyshojmë se mund të jetë ndryshuar. Mund të mos jetë ajo gjendje që ka qenë në vitin 99 dhe jo rastësisht mund të jetë ndryshuar. Po është njësojt, do thotë, dhe mund të vërtetosh të thotë në atë aspektin që për këto vite janë hudhur mbeturinat e minierave. Nuk është rastësisht me, do thotë, pas listën e një viteve të themi se një tri forma fshehje se krimit i kanë përdorur sërbë, dhe thëtë, një minierat, ujrat edhe varezat civile. Në varezat civile që, dhe thëtë, me konë, nuk dhe të vrajtonë se njëzë dhe të mendojnë që kinë se kanë qenë varezat civile, ujrat e din, dhe thëtë, peruqacin edhe kamionetet në Ljumen, si dhe minierat në vendet ku e dhjetë që ata do të hudhin dhe të beturinat nga minjerat dhe do të kryojnë një relief të rejshën faktikisht për asaj që ne e quajmë pika 0 vitit 99. Nëse s'ka pyetje tjera, ju falenderoj shumë për pranim dhe pjesëmarrjen juaj në këtë konferencë. Dhe natyrisht, në emër të Komisionit Qeveritar, gjithë juve, ju uroj festat e fundvitit, me shpresën që viti jashtëm të jetë më suksesshëm gjithsesi edhe në planin të punën tonë.
Faleminderit shumë.